Figurat e Enver Hoxhes dhe Skënderbeut mbeten tërheqjet kryesore për vizitorët e Muzeut Historik Kombëtar në kryeqytet. Krimet e komunizmit, sendet e viktimave, dokumentat, materialet fotografik dhe filmik në pavionin e terrorit komunist, duket se tërheqin vëmendjen e vizitorëve për të mësuar më tepër detaje mbi këto periudha dhe personazhe. Shefja e historisë dhe muzeumologjisë në Muzeun Kombëtar, Sotirulla Hoxha, tregon se ndërsa pritet që për herë të parë në Shqipëri të ekspozohen për krenaria dhe shpata origjinale Gjergj Kastriot Skënderbeut, turistët kënaqen me imitimet e tyre dhe sendet e tjera të ekspozuara në pavionin e kësaj periudhe. Po vizitorë që vinë duan ta shikojnë vërtet atë çfarë ka ndodhur kundrejt kësaj mase të persekutuarish, do thoshim, nga regjimi diktatorial, por ama janë të interesuar dhe çfarë ka ndodhur në pjesën tjetër të viteve 45 deri në 2010-2012 tashmë. Dhe do thosha, krahas asaj që shikojnë atë çfarë ka ndodhur, duan të shikojnë dhe cilët janë ata të cilët e shkaktuan këtë situatë. Sigurisht i tërheq më shumë antikiteti, i tërheq pavioni i terrorit komunist, ikonografia, por dhe pavionet e tjera. Shefja e muzeumologjisë në Muzeun Kombëtar pohon se numri i vizitorëve ka pasur rritje të ndjeshme krahasuar me të njëjtën periudhë të një viti më parë. Gjeografia e vizitorëve ka një shtrirje të gjerë nga Europa në kontinentet e tjera. Duke ju referuar vitit të kaluar, numri i përgjithshëm i vizitorëve ka qenë diku tek 38.400-500, ndërsa nëse shohim si 6 mujor, viti i kaluar kishte rreth 19.000 vizitorë deri në muajin qershor. Ndërsa këtë vit në Muzeun Historik Kombëtar kanë kaluar më shumë se 22.300 vizitorë, po them. Në qoftë se shikojmë ecurin ditore të vizitorëve, mund të themi që varion diku nga 30 në 70 vizitor, 100, por edhe 200 e më shumë. Po them pikërisht për këto ditë të sezonit veror. Ndonse në Muzeun Historik Kombëtar vizitat nuk mungojnë, kushtet lënë mjaft për të dëshiruar. Mungojnë ndriçimi dhe klimatizatorët, si dhe investimet të tjera të cilat ndonse nuk do të rëndonin as pak buxhetin e shtetit, janë lënë pas dore që në vitin 1981.